Në fakt, ndeshja me Polonin, meqense u futëm direkt edhe në temë, është e rëndësishme për dy arsye. E para për shkak sepse është debutimi i parë i trajnerit, e dyta është ndeshja e parë për Europianin e vitit 2024 që mbahet në Gjermani. Sipas teje, duke i njohur shumë mirë këtë terren, terrenin sportiv, ke qenë edhe futbollist e kombëtarja jonë, cilat janë pritshmëritë sa i takon Silvinhos? Pra, trajneri, a do të zhgënjeheshim ne nëse ndoshta Shqipëria, pra kombëtarja nuk do të kishte një debutim pozitiv dhe një rezultat pozitiv me Polonin? Eksiola është një gjë që ne të gjithë shpresojmë shumë. Nuk ka asnjë shqiptar që nuk është tifoz i kombëtarit dhe që nuk shpreson dhe beson shumë te ekipi jo. Mua Silvinho, për të thënë drejtën, në pa e parë teknikisht dhe pa e njohur për në karrierën e tij, Silvinho ka të vakët ose të thatë, po themi, nuk është se ka në një CV shumë të pasur, po mua më ka lënë një përshtypje pozitive, domethënë, në intervistat që ka dhënë, të paktën nga pipami njerëzore. Ne shpresoj shumë që domethënë ai të ketë dijet e duhura, personalitetin e duhur dhe karakter, sepse kujdes keni kujdes se kjo që thash tani, pra personalitet dhe karakter që ai ti imponohet institucionit dhe skuadrës, sepse ka shumë dëhyrje, domethënë majtas djathas, të cilët dy gjithmonë shkojnë në të njëjtën linjë me interesat që ne kemi dhe interesat tona janë që ekipi të kualifikohet për të marrë më të mirën e mundshme. Kështu që shpresoj shumë që Silvinho të imponohet sa më shpejt. Më duket një tip inteligjent dhe njerëz inteligjent në përgjithësi janë quick learners, pra që i mësojnë shpejt gjërat, më mësojnë shpejt ambientin dhe terrenin, por nuk e di tani se sa i premton koha. Sepse sa do i mirë, sa do i inteligent dhe i përgatitur të jetë një trajner, i duhet një bazë njohje, duhet 3-4 muaj që ta njohë skuadrën. A je në të njëjtin mendim me Ervinin se do duhej ndoshta që skuadra të zhvillonte një ndeshje miqësore përpara në mënyrë që edhe trajneri të shikonte në terren të gjithë lojtarët, pasi edhe një pjesë e tyre luajnë në kampionate të ndryshme jashtë vendit dhe e kanë të vështirë grumbullimin vetëm në sezone caktuar kur ka edhe ndeshje janë së bashku? Tjetër Xola, do të thënë, zgjedhja që kam bërë me Silvinho nuk është se është njeriu i gabuar, sepse mua e thashë më parë që mua më ka pëlqyer më sa e kam parë dhe më sa e kam dëgjuar dhe kam dëgjuar në gjitha daljet e publike. Por ajo mënyra se si është vepruar me përzgjedhjet e trajnerit dhe kohën e cilës është përzgjedhur është e gabuar totalisht. Pra ata duhet ta emëronin nëse kishin do bënin të zgjedhje, pra duke marrë një njerëz të jashtëm. Një trajner të jashtëm pa shumë eksperiencë, ata duhet ta mbronin që përpara dy ndeshjeve të kaluara, pra Reja nuk do t'i bënte dy ndeshje të kaluara, do t'i bënte Silvinho ato ndeshjet, duke i dhënë mundësi vetë një miqësore përpara këtyre, por unë mendova që në momentin që ata hoqën Reja dhe e lanë të mbaronte kontratën e tij, do bën një zgjidhje të brendshme. Dhe unë kam bërë propozimin tim. Zgjidhja jonë e brendshme do ishte me 2 ose 3 djem, të cilët e njohin mirë ambientin, kanë dhe reputacion ndërkombëtar, siç mund të ishte Iglitare, Hasi dhe Peço, pra një treshe njerëz të bëshë që njohin shumë mirë ambientin, njohin historinë e ekipit, njohin genetikën, njohin tiparet e futbollit tonë, njohin rëndësinë e këtyre ndeshjeve. Por ajo që bën me Silvinho është një zgjedhje e mesme, pra një njeri të jashtëm pa i lënë kohë, dhe zakonisht këto gjërat e mesme nuk të çojnë kërkund. Unë shpresoj të jem shumë gabim në këtë që po them, shpresoj shumë sepse do doja shumë do rrit një hopë shumë të madh një përfaqësim i mirë në këtë ndeshje të parë me Polonin.